sakrifica e familjes jashore në krye me komandantin legendar Adem Jashore janë udhërëfyese në për 7 ndërtem. Nën, ka arkuar mi që ti largujmë e të rrim në troje tonë as do t'i lejojmë, e atë dhenë duhet të shlirojmë që deri atër du bëtë vonë. Edhe nëse vdes prapja me ju, ku do që të shkojmë njërin të gjithë dhe të agëzojmë. O birë, ku do që të shkojmë t'ja dhenë duhet t'a kujtësh. Nëse është e vuja, vdekja du t'i jetë shpëtim, por armiqive nuk du t'ja ja vendit tim, sa gjak është duke o dyrdh për këtë atë dhe, sa ne na letujnë, po ne atë dhe në të shlirujmë. E a mërë birë, armiku po e në zdo të se, e në zdo shtëpi, për të masakrojë zdo burë, zdo fmi. Gjdo gjë që do bëj, me shpirë do veproj, për atë dhion tem, kjo prapë zdo të mjaftoj, edhe po ju premtoj, që armiku nuk do të ndimoj, na ka bërë një mitë zeza që kur nuk do t'ja haraj. Sa trima të vërtit që ka kjo gjak e kjo shtëpi, me kash luftëtar që dhe armikut mund t'i dalin për bol. Kjo atë dhe e kjo të tuk, ka pjotërima që se mbandot, e këta tërima që luftojnë, e lirin e fitojnë, që atë dhe unë t'a gëzojnë. Tuk e qilë do t'i bashkoj, që atë dhe unë t'a shliroj, e lirun të jetoj, syte me do të ndryqojnë, kur lirini do t'a fitojnë, ma le dhe do bëhen gurë, UÇK për mbi flamur. Për atë dhe do të luftojmë, e lirin të agëzojmë. Sa krenare që janë, që një baba ka shtrim kanë, që armikun për balon, e atë dhe unë e shliran. Rajma të flutë! Epopeja UÇK-së shënon ditët e krenarisë, bashkimit, por edhe dhimbjes së madhe të popullit tonë. Në tri ditët e heroizmit të familjes jashare, në prekaz, në altarin e lirisë, ram 59 dëshmorë, në mesin e tyre 10 fëmijë. Qfar faji kemi në fëmijët që vrami nga armiku i ligë? Ka që të ligë që janë? Sa që dhe trimërim për fëmijë dhanë. O dhe, o pasuri, nëse të humbasim kur ty, dhe ata dëshmorë, gjithmonë do t'i përkujtojnë dhe kurth do t'i harrojnë. Edhe pse shumë dëshmoran, liria nga ata ka ardhë. Lirin e fituan nga ata që nuk o dërzuan. E sot lirin e gëzojmë nga trima që ronë dëshmorë, e ata trima që ronë dëshmorë për atë dhe e për flamorë që një sot të liri i gëzojmë. Nga ata që ronë dëshmorë, një sot lirin e kemi në dorë, lavdi për gjithmonë. Lavdi dëshmorëve të komit, lavdi familjes jashore.